Të nderuar zyrtar institucional të Republikës së Kosovës, mysafir të ardhur nga gjithë etnia shqiptare, përfaqësues nga Shkodra, nga Shkupi, me një fjalë burra, personalitete nga gjithë etnia shqiptare, mirë se keni ardhur në Akademinë Përkujtimore me rastin e 120 vjetorit të betejës së Nokshiqit dhe luftës për mbrojtjen e plavës dhe gusis nga mali i zi. Fillimisht kërkoj nga ju që me një minut heshtje t'i nderojmë dëshmorët e Advent. Nderime dëshmorëve të Advent, lavdi! Qëllimi dhe synimi i kësaj akademie përkujtimore janë shënimi 120 vjetorit të betejës së Nokshiqit, me 4 vjetor 1879 dhe luftës e janarit 1880 të ushtrisë së lidhjes shqiptare të Prizrenit për mbrojtjen e plavës e të gusisë kundër ushtrisë së malit të zi. Me këtë akademi përkujtimore, duam t'ua kujtojmë brezit ton të ri, rrugtimin e përgjakshëm e të parruar dhe përgjakjen që i kemi bërë me malin e zi në shekullin 19 dhe nga viti 1912 deri në qershor të vitit 1999, ku Rugova, Peja, Gjakova e krejt Kosova, pas një shekulli robërie të rëndë, gjatë luftës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës, përsëri janë masakruar, janë plaçkitur e janë djegur nga mali i zi dhe Serbia. Betejë në Kshiqit edhe sot në 120 vjetorin e saj, duhet konsiderohet betejë madhështore, përfitore madhështore. Kënga e saj u bë himn lufte dhe u këndua duke shkuar në shumë betejë, por këndohet edhe në darsma kur krushqit nisen për të marrë nuse. Ajo është kënduar edhe në luftën e fundit të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Betejë në Kshiqit ishte betejë mbi betejë, dhe vlerësohet se ishte nderi ushtarak e politik i vetë Advent. Tani, para jush, më lejoni të ftoj prorektorin e Universitetit Haxhi Zeka, pra universitet ky që së bashku me klubin e intelektualëve Rugovas e kanë organizuar këtë akademi përkujtimore. Ftoj para jush profesor Afrim Selimaj. Të nderuar familjar të herojve të kombit, i nderuar kryetari klubit të intelektualve të Rugovës, profesori Zosmoka, të nderuar kryesi e punës, i nderuar deputeti parlamentit Kosovës, profesor Frasher Demaj, të nderuar pjesëmarrës të kësaj akademie, zonja dhe zotri, kam nderin që në emër të universitetit në Pej, të dëshiroj mirë se ardhje në këtë akademi përkujtimore, me rastin e 120 vjetorit të betejës së Nokshiqit në 4 vjetor 1879 dhe të luftës e janarit 1880 të ushtrisë së lidhjes shqiptare të Prizrenit kundër ushtrisë së malit të zi për mbrojtjen e plavës dhe të gucisë. Të nderuar pjesëmarrës, betejë në Nokshiqit vjetor 1879, janar 1880 ka një rëndësi të madhe dhe ishte një ndër betejat me të organizuara nga lidhja shqiptare e Prizrenit. Pas kësaj beteje, forcat shqiptare të reguan qartë botës se lidhja shqiptare e Prizrenit nuk synon të pushtimin e teritoreve që nuk ishin shqiptare, por vetëm shtirimin e teritoreve dhe mbrojtjen e tyre nga ushtria e malit të zi, e për qëllim kishin shfarosin e popullatës shqiptare në trojet e tyre. Në këtë akademi përkujtimore, duam t'ja kujtojmë brezit ton të ri rrugtimin e përgjakshëm të të parëve tanë dhe të përgjakja në malin e zi në përshekuj deri të lufta jo në fundit e vitit 1999.
duke mos haruar asnjëherë për të kujtuar të kaluarën tonë vëmshme, si dhe të përgjakshme, ne bashkarisht do të ndërtojmë një të armë të pastër për brezat tanë të arshëm. Lavdi të gjithë të rënve të periudës se atëheshme deri të periuda luftës së fundit 1999. Ju falenderoj shumë. Me një fjalë mirë se ardhje të paraqitet edhe kryetari i klubit të intelektualve profesorëve universitar, profesor doktor Riza Smaka. Auditor i nderuar, në gjysmën e dytë të shekullit 19, turbulencat ndërkombëtare vlonin brullshëm, tërboshëm, frikshëm, të cilat rrjedhimisht shpartalluan tri perandori, ndërto edhe perandorinë otomane në suverenitetin e së cilës ndodheshin edhe trojet shqiptare. Fuqitë e mbyllur të kohës, të kongreseve, të konferencave ndërkombëtare në Berlin, London, Paris, konform me interesat e veta gjeopolitike e gjeostrategjike, në dëmin e territoreve shqiptare, e patën te favorizuar Malnezi, Serbinë edhe Greqinë. Këto shtete të ndërsyera, të yshtura, të joshura, me privilegjimet e tilla të pa drejta, gjithni kultivonin apetite glabruese dhe përgatiteshin intenzivisht për inkursione ushtarake kundër shqiptarve dhe trojeve të tyre. Në reagim të natyrshëm e të arsyeshëm, shqiptarët në vitin 1878 patën themeluar organizatën politike ushtarake Lidhja Shqiptare në Prizren. Dërmasa mbrojtëse tjera, Lidhja Shqiptare në përmet shtabit ushtarak kryesor, të drejtuar nga Alipa Shgucia, pat ngritur Komitetin dhe Rajonal Shqiptar dhe pat shpallur gjendin e luftës për plak Gusi e gjithandej. Në anën tjetër, Knjaz Nikolaj Malitzi, pas shumë konsultimeve dhe përgaditje ushtarake, i pat e emruar dy vojvodet, generalet mbase me të shquar të vetë, Mark Milanin dhe Tudor Milanin, me ordërens dhe prerë për të pushtuar me shpatë e zjarë edhe plaven e Gucin. Forcët malazeze të mbështetur nga Serbia dhe Rusia ishin të rekrutuara, të pajisura, të trajnuara dhe të organizuara si pas doktrines ushtarake të kohës. Për balë tyre, burra shqiptar e boshnjak plaset Gusis, forca shqiptare të Rugovës, të Pejës, të Rëthines, Marsis, Gjakovës, Shkodrës, kryesisht civil të përkushtuar me shpirt e zemër për luftë rambrojtëse me guzim të pa parë e të pa dëgjuar me ndjenja të krenaris, të burrëris, të fisnikris, të nderi luftërak të mbështetur në tradita ushtarake në betejat e piket në Okshiqit të viteve 1879-80, kryesisht balë për balë dhe gjoks për gjoks, me malazes, me ironi sarkastike e bizare, të përjarde shqiptare, Berishe, Kuqe, tjera, bindëshem dolin fitimtar dhe me sukses brilan mbi 30 vjet imbrojten tokat shqiptarit për te qakorit, plave në Gusin me Rëthin. Për derisa ato forcat lavdishme, pa të mbrojtu kufirin etnik shqiptar, të cilin për vajtim, për dëshprim, për shgjenim, 80 deputetet shqiptar të legislaturës paraprake, nga koltuqet e buta të privilegjuar skajshem në vitin 2018, gabimisht dhe krejtësisht, gabimisht, padrejtësisht, votuan coptimin e Kosovës për dhe rrodhjen e territorit e saj për mbi 8.000 hektar tokë. I bjen se cili deputete nga 80 hektar me një dorë i ka tjetërsua. Në Okshiqin legendar, të lavdishim, forcat shqiptare ju patën shkaktuar forcave ushtarake malazeze dëme e humbje të thella, serioze e tronditëse. Armët shqiptare patën ber të lavdishme, si dhe qeshtjen shqiptare e patën ngritur dhe afirmuar ndërkombëtarisht.
E kom zirë vesh një pasaj nga shtypi jashtëm. Brilliant victory of the Albanian military forces. Fitore brillante e forcave luftarake, ushtarake, shqiptare. Klubi intelektualve Ruhovas i përben nga 35 pedagog universitar. I po asë një fan beshtetjeje institucionale, pos aktiviteteve intelektuale dhe tjera e të shumëta, duke vlerësuar se lufte në Kshiqit ishte dhe për gjithmon do të mbetet lufte drejt, luft mbrojtese, luft fitimtare, e lavdishme, fragment historik impresiv, memento, suvenir, artefakt nostalgjik i krenarisë kombëtare, relik glorious, refleksion retrospektiv monumental me pjete tok me Universitetin Publik Haxhi Zeka në Pej, për të njëjtën ka organizuar këtë akademi për kujtimore për të 140-vjetorit të saj, të tyre, sa të ishin disa vetëja. Për dërisa kombet shimje të shqiptarve, në ratë e parë sërbe, tërsisht disfavorin e historiografisë shqiptare, nga mitet, legjendat, legjendat mitike, mitet legjendare, folk epika, parabolike, faktet historike të deformuara, e shumë sosht e fabrikuara, kryojnë, shpërndajnë, ekspozojnë, agresivisht e paturpësisht, piktura, skulptura, kompozime muzikore, tregime, novela, romane, monografie, tekste të kamufluara si kundet të ishin shkencore në njën, institucionet publike e shkencore të vendit tonë, qeveria me ministri përkatëse. Akademia Shkencave dhe Arteve, Instituti Historisë, Fakulteti Historisë, jo që nuk kundërveprojnë sa e si duhet e kur duhet me fakte, e me të dhena të sakta ekzistuese argumente, por virtualisht janë indolente, indiferente. Për luftën në Kshiqit legendare, të lavdishme, të drejtë e fitimtare, në historinë e popullit shqiptar të botuar në Tiranë para disa dekadave, shkruhej dy tre rreshta, disa betejë humbën balazest. Këtë e përshëm kontekst me për shumë qëka. Punët dhe aktivitetet kryesore për organizimin e kësaj akademie për kujtimore. Post të tjerve kryesisht i ka krye profesor doktor Zyrmer Nëzirë, të cilin unë në emrin e klubit intelektualve, naturisht se cilë antari klubit të intelektualve, i falenderohemi edhe këtu. Duke përshëndetur auditorin e nderuar, nga këtu e kudo që do të jemi, neve këtu dhe të tjere të pasnesh, do të falenderohemi përjetësisht gjithë luftëtarve heroik të epopes madhështore të Nokshiqit, cilët me sukses brillant, me shpate pushë, me zjarë në gji, me shpirë duftarak e zemra guzimtare, triumfalisht i patën brojtur heroikisht trojet shqiptare në plavë guzin e gjithandej. Në kas, minjoj e ndërimet e sinqerta kur dërherë do të kenë prisit e luftetarve të Nokshiqit, legendar pinjove të cilve sot dhe këtu do t'ju dërzojmë dhe përkushtojmë falenderime dhe mirënjohje meritore. Falenderoj. Falenderit, zëti Smoka. Ndërkohë, ftoj para jush Jahja Luka, këshiltar politiki, kryeministrit në detyrë Ramush Haradinaj. Dita, me emë në skurë përshëndes se do të koritë me diken, me qenë se këtu ka sëtë shumë personalitetit. Vjerej që në emë të kërmërisë në Zotit Haradina i të përshëndes, ta përgëzoj organizatorin për këtë punë e cila mas pak i ka taku intelektualve të rrugoves, institucionet e Kosovës, nuk e kanë kry punën e vetë të 20 vite, për arsysë se beteja në Kshiqit nuk është betej veç e Rrugoves, edhe në Kshiqazve, as e Gjakovarve, po e gjithë shqiptarve ku dhe qenë, është fitoria e parë ushtarake, kundër ushtrisë slave.
e tha dhe profesori dhe unë du mu përzi shumë punt e kolegëve të mi të cilët e kanë detyrë, mirë po Akademia Shkencave, Instituti edhe shumë organizata tjera, jo vetëm shkencore, po dhe kulturore, e kanë për detyrë që betejën e Okshiqit mos të harrojmë. Shtrohet një pyetje ku janë Okshiqa si sot, të shka përderdhur në Mbështetet e Bashkuara të Amerikës. Një pjesë e cila ka qëndruar ende është para asimilimit total. Kjo është kritikë për gjithë shqiptarët, edhe në Maltëzi, po saqërisht Shqipëria dhe Kosovë. Nuk e kemi kry punën tonë dhe nuk duhet vetëm të lavdohemi, po do t'i pranojmë kritikat. Po duhet me dalë në një temë krejtësisht tjetër me një apel që 140 vjetë kemi derdhë gjak për të qëndruar trojet tona, sepse marveshja e Shën Stefanit për coptimin e trojeve shqiptare dhe shumë marveshje tjera, kanë pasë vetëm një qëllim. Mi zbrazë trojet shqiptare nga shqiptaret për të mujtë dëpërtu në ujnat e ngrafta, ndetin e Shqipërisë. Ne sot po ikim nga Kosova. Dua t'ja u jap një shënim të Eurostatit që brenda një viti vetëm nga trojet shqiptare kanë ikë 1,5 milion njerëz. Nëse kjo ikje vazhdon, unë nuk e di për çka kanë luftuar të gjithë ata që kanë dhënë jetën për këtë liri sot, edhe 140 vjet më herët. Prandaj nuk e kemi lehtë me qëndruar sot, por me siguri para 140 vjetë ka qenë shumë më vështirë me qëndruar dhe me mbrojtur trojet tona. Prandaj unë po e bëj një apel që pa marr parasysh gjendjen me të cilën sot është Kosova dhe trojet shqiptare, fatkesisht nuk mund më lavdu as për pjesë tjera, të qëndrojmë sepse e kemi obligim ndaj gjakut të derdhur të gjithë atyre që kanë dhënë për lidhjen e Kosovës dhe trojet shqiptare. I falënderit. Pra, kjo është një akademi për kujtimore, nuk është sesion shkencor, me gjithate kanë ardhë personalitete të shquara, pra, që kanë ardhë nga gjithë hapsirë shqiptare, e ndonjë edhe nuk ka mundur të vijë. Akademik profesor doktor Shaban Sinani nga Akademia Shkencave të Shqipërisë, në pamundësi për të marrë pjesë në këtë akademi për kujtimore, ju ka dërguar përshëndetjet më të sinqerta. Ndërkohë para jush ftoi një antar tjetër të Akademisë së Shkencave, por të Akademisë së Shkencave të Kosovës, profesor doktor Frasher Demaj. Nderuar prorektor i Universitetit të PES, zoti Selimaj, nderuar kryetar i klubit të intelektualëve Rubova, zoti Reza Smata, nderuar profesor doktor Zymer Naziri, të ndëruar profesor, studius, të gjithë së bashku, zonja dhe zëtrin. Periuda kohore 1878-1881 është një nga periudat më të rëndësishme të historisë së rilindjes kombëtare shqiptare. Gjatë kësaj periude ndodhin ngjarje të ndryshme si brenda gjeografisë shqiptare, gjithashtu edhe ngjarje ndërkombëtare të cilat trajtonin gjeografinë shqiptare. Këtyre viteve në parapriu kriza lindore, viteve 1875-1878, e cila filloi me nxitjen e Rusisë ndaj popujve slav, fillimisht në Bosnjë-Hercegovinë, pastaj u nxitën edhe Malezia dhe Serbia, për të luftuar kundër perandurisë osmane, në mënyrë që pastaj ato territoret i ndanin në mes tyre. Si shkak pasojë fitores së Rusisë në vitin 1877-78 kundër perandurisë osmane, u sankcionuan edhe vendimet e traktatit të Shën Stefanit me 3 mars të vitit 1878 në Shën Stefan, i cili është i mirë njohur si një lagje ose para lagje e Stambolit, dhe në këtë marveshje rusoturke u dëmtuan në rënd interesat shqiptare, sepse pëthuaj se gjithë geografia shqiptare u coptua në mes të shteteve slave të Balkanit të mbështetura fuqimisht nga diplomacia ruse. Për të evituar
të tragedi që për ndodhë të shqiptarët, shqiptarëve, elita intelektuale e kohës u mundua që të bënte një organizim politik dhe ushtarak. Dhe për këtë arsye, ata lanë me një anë atë që i ndante dhe u afruan rreth asaj që i bashkonte. U afruan rreth lidhjes shqiptare të Prizrenit, e cila për rreth 3 vite sa ekzistoi, ja arriti që të vënte fundamentin e shtetit, fillimisht autonom dhe pastaj të pavarur shqiptar. Shumë herë janë kritikuar elita e kohës pse kanë kërkuar autonomi e nuk kanë kërkuar pavarësi të drejtë për drejtë nga Perëndia Osmane. Ka pasur dhe mendime të ndryshme politike brenda arealit politik shqiptar të kohës. Madje kanë pasur dhe vështirësitë të shumta sepse një pjesë e jo fort e vogël e elitës, po themi të asaj kohe, kanë qenë edhe turkoman, të cilët nuk kanë dashur në asnjë mënyrë që fati shqiptarëve të ndahet nga fati Perëndisë Osmane. Por ishte elita intelektuale me prirje autonomiste dhe me prirje pavarësiste, po themi, ajo që e bindi këtë grup që është shumë më rëndësi që të hiqet dorë nga krijimi një lidhje islamike dhe të afrohen të gjithë së bashku rreth lidhjes shqiptare të Prizrenit, me qëllimin e vetëm që të mbroheshin territoret shqiptare dhe pastaj të shpallej autonomia e tokave shqiptare dhe rrugtimi drejt pavarësisë. Sfungja ky shembulli fillimisht i autonomisë dhe pastaj pavarësisë ishte një shembull model të cilin e kishin ndjekur edhe shtetet dhe popujt e tjerë ballkanik. Dhe betejë në Kshiqit, për të cilën jemi mbledhur sot që ta vëmë kujtesën tonë historike, është një nga ngjarjet më të rëndësishme e cila i dërgoj mesazhe të qarta jo vetëm Malit Zi, por i dërgoj mesazhe edhe 6 fuqive të mëdha, të cilat kishin organizuar Kongresin e Berlinit dhe kishin marrë vendim që këto territorë i takonin Malit Zi. Shqiptarët luftuan në Kshiq, shqiptarët luftuan në Plav dhe Nguci. Shqiptarët mbrojtën edhe Hotin, Grudën dhe Kelmendin, por në presionin e forcave osmane, malazeze dhe atyre ndërkombëtare u detyruan të tërhiqeshin nga ulqimi. Prandaj, unë jam dakord që gjithmonë ne kemi obligim të t'i vëmë kujtesën tonë historike në ngjarjet të rëndësishme, jo vetëm periudhës lidhjes së Prizrenit, por edhe të tjera. Gjithashtu kemi për obligim të organizojmë aktivitete shkencore e kulturore në shërbim të këtyre ngjarjeve, gjë që jo për replik, por dua të them që Akademia Shkencave dhe Arteve e Kosovës në vitin 2018 në 120 vjetorin e lidhjes së Prizrenit ka organizuar konferencë shkencore ndërkombëtare dhe tash para rreth një muaji gjys ka ndalë rezultatet e asaj konference në një botim të veçantë. Dhe është krejt e natyrshme që ne zakonisht organizojmë konferenca shkencore në jubile 50 vjet për shkak se konsiderojmë që brenda 5 vjetëve ose brenda 10 viteve eventualisht studiusit dhe shkencëtarët e ndryshëm arrin që të qelin rezultate të reja dhe ato rezultate të reja pastaj të votojmë. Unë do doja dhe sot që ne të marrim modelin e lidhjes shqiptare të Prizrenit, që të afrohemi rreth interesave të përbashkëta të Kosovës dhe gjithë shqiptarëve, të lëmë me një anë atë që na ndan, të lëmë me një anë dallimet dhe të afrohemi rreth interesave të përbashkëta pra asaj që na afron. Unë ju falenderoj për ftesën, profesor Zhymer, edhe dëshiroj që nga ky takim dalim me dije të reja për betejën e Kshiqit, por edhe dalim më të bashkuar se kur për interesin tonë të përbashkët për pari. Faleminderit shumë. Tani, para jush, ftoj profesor doktor Skënder Asani që vije nga Shkupi. Të nderuar familje historike të Malsis, të nderuari pinjolli familjes së Hasan Prishtinës, të nderuari akademik Rashel Temaj, të nderuar udhëheqës të shoqatës Levizja, të nderuara Drita Perezic, e cila vjen nga Malsia, por është një shqiptare amerikane, e cila ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm për ato që gjendet Kosova sot. I nderuar edhe gazetar Emin Azemi, i cili me shkrimet e tij ka bërë që përshkruhet
gjitha jo kthese madhe historike gjatë vitit 1998-99. Shekulli 19 dhe 20 është formimi i kombëve dhe shteteve kombëtare. Nuk mbeti jashtë edhe shqiptarët, me themelimin e lidhjes shqiptare të Prizrenit, e cila ishte organizata e parë ushtarako-politike me synim, krijimin dhe bashkimin e katër vilajeteve shqiptare. Por fati e deshti në periudhë kohore, shqiptarët mos kenë një aleat të tyre, të cilët do t'i mbronin drejt synimit dhe të tyre për të basë shtetin e tyre kombëtar në Ballkan. Janë dy momente kyçe në historiografinë shqiptare, sidomos shekullin 19 dhe 20, ku shqiptarët ngallnyen në një farë mënyre dhe sollën. Shqiptarët jenë ku jemi ne sot. Po, betejë e Nokshiqit ka hyrë në analet e historisë si një betejë që e ka mundur një shtet pas të cilit qëndronte perandoria asaj kohe Rusia. Dhe në thotë se nuk është gjunjëzuar mali zi, por është gjunjëzuar edhe Rusia. Me këto edhe është dërkomtarizuar qeshtja shqiptare, është marë seriosisht synimet e lidhje shqiptare të Prizrenit dhe apeli që lidhja shqiptare e Prizrenit i dërgoj gjitha viseve shqiptare për mobilizim ju përgjegjen edhe me mira shqiptar nga krahina e shku. Unë duke hulumtuar dokumentet më të reja të cilët flasin për, edhe për betejën e Nokshiqit, edhe për rezistencën e shqiptarve, sepse ne deri tash kemi botuar dokumente, edhe historiografia shqiptare kanë zhvilluar pa dokumente nga provenienca e Vienës, e Londrës, por asnjëherë nuk kemi nxjerr dokumente nga provenienca e Rusisë, se si e ka parapa Rusia, edhe si ka pa Rusia këto ngjarje edhe funksionimin e lidhjes shqiptare të Prizrenit. Dhe shpejti ne do të nxjerrim në disa vëllime me dokumente ku pasqyrojnë parashikimin e Rusisë për lidhjen shqiptare të Prizrenit dhe besoj që do të ketë prurje të reja edhe për betejën e Nokshiqit, edhe për ngjarjet të cilat kanë ndodhur gjatë asaj periudhe kohore. Momenti i dytë që është bërë kthese e madhe historike është lufta e ushtrisë shqiptare të Kosovës, e cila deshti fati që për s'pari herë gjatë historisë ne të kemi një aleat. Dhe ajo luftë që e kanë bërë brezat e mëhershme edhe të lidhje shqiptare të Prizrenit, sepse gjithçka që ka frymon, edhe në arsim, edhe në zhvillim ekonomik, edhe në gjitha aspektet, është fryma e lidhje shqiptare të Prizrenit. Dhe fitoria e vitit 1999 dhe aleati jonë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka bërë që ne ta bëjmë edhe kthesën e madhe historike dhe besoj që pa marrë parasysh pengesave të ndryshme që ndoshta edhe vetë i paraqesim vetes në rrugtim, besoj që do të ngallnim dhe ajo frymë dhe ato dëshmorë dhe ato viktima që kanë ra gjatë historisë, besoj që do të jetësohet dhe do të jetë amaneti jonë për të ardhmen. Faleminderit. Betejë e Nokshiqit është betejë fitimtare. Është betejë nderit dhe e krenarisë. Dhe në rastet e tila, gjithmonë jemi bashkë. Pra, tani ftoj para jush profesor doktor Elinda Ramadani nga Universiteti i Shkodrës. Ju përshëndes gjithëve, po së pari dëshiroj me përshëndet trashëgimtarët atyre që i sollën krenari, lavdi, historisë, por edhe letërsisë. Në rastin konkret, unë du të bëj një bashkëqasje mes letërsisë, ose du të krijoj një përshëndetje mes letërsisë dhe historisë. Po më lejoni së pari, mes përshëndetjes për familjarë dhe trashëgimtarët e tyre, përshëndes një bletë punëtore, si që thamë unë, përshëndes profesor Zymer Neziri, i cili shpesh herë organizon eventet e tila
në kujtim të këtyre figurave, në kujtim të këtyre personaliteteve, të cilët sot banë krenarë shkodrën tame, shkodrën tuj, Kosovën dhe gjitha viset ku flitet Shqip. Du me marrë disa vargjën nga lehuta malësis, nga atë Gjergj Fishta, i cili i dedikon palcin kësaj vepre, dhe palcin e kësaj vepre e merë pikrisht nga këto beteja. Po ma pyt një atë Mark Milanin, e aj, po ty ka me të kalzu, ka me të dhanë zinë si hariq, se ushtria të medë nuk shiq. Kjo beteje legendare, fakt sot, në e një kujtesë. Që po nëllë sot? Mira kalume ashtë te për lavdishme, janë me mira vetë që të ndhanë jetën, janë këto të rashikimtarë që janë sot këto mes neshtë, dhe një pjesë që nuk nëllën në Kosovë dhe asë në Shqipëni, por janë largë. Kam djeni që diçka e mirë po bëhet me nuk shqeqë, janë disa vareza që po ripërtrihen, po si du të bëjmë që këto zona të kenë shqiptarë dhe si du të bëjmë që këto zona të kenë banesa, ku fëmijët losin dhe të komunikojnë me një tjetërin Shqipë. Shkoj shpeshherë në plavë dhe guci, pak po flitet Shqipë. Para një muaj e gjysë isha në Rozhaj, një aktivitet jashtëzakonshëm i organizuar nga Ali Daci, ku në fakt unë ndiva ndoshta edhe më mirë se sa në Shkodër. Por ishte një ditë. Para shumë viteve Ernest Kuliçi sjell një sasi të madhe mësuesish për më shkruaj gjuha shqipe. Në fakt flitej shqip në atë periudhë kohë, por nuk shkruaj shqip. Në Shkodër, në Elbasan, në Korçë, Tiranë, po, por Kosovë ishte më e mangët. Unë e di që ekonomia është baza, dhe nga ekonomia unë vim zhvillime. Por konkretisht, më qënë se sot jemi shumë vetë bashkë, këtu ka dhe akademik, këtu ka dhe përfaqësues të autoriteteve, unë thëmë se sot është një ditë e mirë që ne të mendojmë se si t'i kthehemi këtyne trojave, se si t'i kthehemi amanetit këtyre, se nuk është pak më dhanë jetën personale, po jetën edhe të fëmijëve, që janë beteja, ku janë shkri edhe familje tanë. Edhe për 20 viteve, si korespondent dhe si drejtore e lajmeve, informacioneve, qofte Gazeta Kombëtare Albania, te lokali Rozafat, apo te televizioni Rozafat, kam njetë me shumë vëmendje luftën e Kosovës. Pra, po vazhdojnë situata se 20 vite janë pak. Po që të mos përsëriten dhe që t'jemi me një diapazon më të madhë shqiptarës. Unë thamë se këtu duhet me fillu. Te kjo pyetje duhet me vazhdu. Si ne duhet japim kontribut? Se çka do të bëjmë? E kalumja shumë e lavdishme. Shumë gjatë u dertë për shumë kohë, po si të bëhet që ne kemi të mledhemi mas disa viteve, kënojmë Shqip, valgjojmë Shqip dhe të luam fëmi të në Shqip këto troja. Profesora dhe herë falenderoj fort, ki një kontribut të jashtëzakonshëm, u thamë se gjithë sa jemi këto të jemi mirënjohës, u thamë se mirënjohja dhe tjetë historike për ju. Për ju dhe për gjithë ato që dhe t'japi një kontribut, për Shqiptarë, falimderit. Falimderit, profesoresh. Ndërkaq, para jush, ftoj, Leoni, besoj, jeni dakord, njeri unë më mëritor për këte organizim, i cili do të në flasë pak më gjatë për betejën e lavdishme, pra, para jush, profesor, doktor Zymer Neziri. Të nderuar pranishëm, do doja
se cilin me emër të përshëndes, nuk kam mundësi. Por e di që sot jeni se cilin majmas se tjetëri, nga të gjitha visët tona. Unë, fillimisht, fjallë të pare të të përsërisa të të që më thajnë, e që duhet të përsërit në qitë kohë në histori, sepse është të nevojshme dhe domozdoshme. Se Europa, bashkë edhe me Perandorinë Osmane, në ato ditë që kërkohej që mali të ziti dozoj pjave Rusia si pas vendime të Berlinit, ishte një jo nga lidhe shqiptare të Izraelit. Ajo, organizoj një mushtri për mbërë një bufiri, në kryrë me Ashipash Bucini. Ka të e vjetë, pra, viti 78, që ishte shumë një kopëshëm për shqiptare, sepse Evropa në Berlin e vazhdoj të cëptimin e Shqipëris pak muaj pas Shën Stefanit. Në fund të vitit 79, Mali Zi filloj mësullën provokuese. Pas betejës e 9 orit, pasoj mësullën tjetër, 90 orë, pra, në fillim të ti, me datën 4, pikrisht në Nukshis. Forcët e Mali të Zi të komanduara nga Markiljani, nga një familje, si që dini shqiptare të slavizuar, vojvod, dukë nga Meduni, nga Fisi Kuqë, u ndeshën pra me forcat e lidhje shqiptare të Prizrenit, ndërto edhe me ato të rrugovës së fejes, me anën veriore të rrafshit të Guaxhinit, nga vjenin Horaz Zeka pra në shtabin e luftës, drejtues i lartë politikë të ushtarak, si dhe rrugova si Qepshavani Staknikaj, Kadribajdi Balgjekaj dhe personalitetet të njohura të tjera pra politike e ushtarak e televizis. Pra, si që tha, në 4 vjetor 79, u hapë një faqe re historisë e lavdisë shqiptare dhe turpit të ushtrisë pushtuese e malit e zinë në Kshisë. Para fillimit betejes, pak po kthejmë nga tradita vojore, një historitë të cilën në shfrytëzojmë pak nga një herë lëkore. Me kërkesën e Markut Thuhët, që në këtë rast i brinte fisit e vetë Kuqit pra, njërit nga 12 fisë të tonë të Marsis, që atje tash kanë hequr dorë nga përgatësia, po ati një dy luftim, dërmjet dy më të mirëve nga të dy ushtrit. Nga forca shqiptare, dihet se në dy luftim doli Ademi Sufi nga Rexhajt e shkelit të Rrugovës, që kishte përvojë të gjatë dhe ishte një trim shumë i madh. Edhe kësa jere, nga të ishtë doli fitimtar. Dhe, si pas traditës e luftës, i apreu kryet kundërshtarit dhe kryet e ti e ngriti lartë. Brohoritën, shok të ti, edhe i thanë, dora lëmët, Ademi Sufi, e gjithmonë pref shkejnë a shkjesh. Po Marku, u tha të vetëve, që një kryet, nuk është kjo fitore, një me kurnja, e dua me lajnë e dytë. Dhe me lajnë e dytë, naturisht, doli përsëri edhe Misufi, dhe përsëri fitoj, dhe përsëri Marku tha, nuk është fitore, e du mejdajnë e tretë. Dhe mejdajnë e tretë prape krevat e Misufi. Dhe kësisojt pra, në tri mejdanët e ti, doli bitintarë. Tri herë Mali Zi e uli kryet dhe në tokë, dhe tri herë u poshtrua. Dhe ndashtë aty ishte fillimi poshtrimit e ti. Kuresat thuhet se brohoritët ushtuan dhe udhëzuan edhe larg në Kshiqin, dora qon Ademi Sufi, e gjithmonë pref shkelin shkjesh. Edhe kamba popullore tërka saksuar në histori, pra qon këto gjam që po i vjenera, po liftojnë Rrugova e Peja, Ademi Sufi trim sërkeja, ranë në Kshiq, po i nxjerë tri krejna. Mark Pilani poli aty pra në Kshiq, edhe tha Rrugova, nuk fituhet. Sepse tash e kemi mejdanin së cilin e së cilin. Dhe pas pak filloj edhe ndeshja trup me trup, pra ndeshja fyt për fyt. Ishte shumë përgjakshme, betej për jeta vdekje. Dëshmi është prap vargu i rapsodit. Rex Avdija, një zogijatit, topi kusë për ndet bejgjakut, fyt për fyt me të bitë Markut. Shumë ushtarë të Markut pësuhën,
në fush betej, dhe fush betej ngushtë me krena. Një pjesë e tyre more viken, në sytë poshtë ka limi, dhe ka nga prapë thotë se ku fomat e tyre nuk po i qënë, dhe më thanë ujë dhe ngushtë lartë. Po, kja është ajo allegoria, pra nuk po i qënë trupat po lartë, të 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 që në Bishegradë. Marko në thone, shpetoj kalli ti që doli me sukses në anën tjetër të bregut e limit. Pra, Mark Milani, si që tha dhe pak më parë, krahës të dërë Milani, ishi ndërkomandantet më të shuar të malit të zinë, së kohë, patkesisht që të dy shqiptarë të slavizuar, këj dyti vjen të nga fisi Vasovic. Po ashtu njeri nga 12 fisët e malsis, që tash në jasë Shqip, ashtu si Piperi dhe Kuqi. Dhe, po për muaj në janar 1580, filloj përsëri sulmi për pushtimin e flasët Gusis. Ishte sulm me të gjitha forcat pushtarake që kishte mali zi. Një mali zi pra për ne, i njohur në histori, për sulmi e pushtimet e tokave shqiptare para Kongresit e Berlinit dhe pas Kongresit e Berlinit. Dhe për përsërisa atë që tha profesor Smaka, se sot mali zi i mban 2/3 të territorit shqiptar. Ka vetëm 1/3 e vetë, 2/3 i ka territorit shqiptar, nga vilajeti Shkodrës dhe vilajeti Kosovës. Dhe fatkesisht edhe 8.000 hektar të ri, të tashëm pra, që pa luft i mori nga 80% shqiptar të kuvendit të Kosovës në 21 mars 2018. Kthehemi te lufta. Kjo luftë pra mbrojtë se në janar të vitit 1880 e forcat armatosura të lidhës shqiptare të Prizrenit ishte shumë diçe. Filloi pas vitit të ri dhe vazhdoi sipas të rangave deri ka data 10 në mesnat ose deri në 11 paradreke. Komandoi pra me sukses të gjithëpërfshirshëm nga strategu i luftës Ali Pashmësia, komandant i përgjithshëm. Janari 1880 për mbrojtjen e krahinës së plazës së Gusisë ishte fort i përgjithshëm. Pra, prap, nuk shi që ishte në luftë, ishin në luftë pra të gjitha katunët për rreth, e sidomos në Pepaj u zhvillua pra në luftë jashtëzakonisht e madhe për shpëtimin e plazës së Gusisë. Mbahet mend, pra sidomos kjo ndeshje 8 janarit që zgjati po ashtu disa ditë. Dhe që ishte më madhja, më pështira, kuran shumë dëshmor dhe heranj nga gjitha visër shqiptare. Në luftën e janarit 1880, Ran, edhe komandantët e shuar, Jakub Feri, Plak, nga familja Shavari, Qek Shavani, Staka, Jugov, Lazria, Nigleve e Lajqi, që të dy personalitetet shumë dëshuara edhe në traditën gojore. Erapsodi thotë, kush e nisi luftën majbari? Jakub Feri e Qek Shabani, Mejdan Marku do në Mejdal. Pra, përsëri Marku dhe Mali Zi e humben luftën, psuan, u këthyën mrapa dhe hoqën dorë nga plava Rusia. Në pranverë 1880, që dini Evropa i thakë, në nëmë plavës e Gusis, në dhe hotin e grupën. Po dhe t'ju ndanë keqë. Dhe pasaj, erdi rada pra që të viktimizohet Ulqini, të cilën unë e kreu në emër të Evropës, pra njeri prej generali më të mirë që kishte Perandoria Osmane, Dervish Pasha, natyrisht me zjatë dhe hekur. Evropa fatkesisht nuk u ndaj, vatroj edhe ma vojnë, unë dhe plasë e Gusis, saksisht me 1913, me rastin e ricoptimit të Shqivërisë, kur plave në Gusin e la brenda kufive të malit të zi. Pas një lufte të jashtëzakonshme heroike si të tjerat përpara pra në tetor 1912 kundër një Mark Milani të ri pra kundër generalit Janko Vukotić. Për këtë betejë dhe për betejat e janarit 1880 kundër malit të zi pra kundër vendimit të fuqive të mëdha presim, si që tha dhe ma parë, kemi një student ma të shëlluar. Pra, kemi studime, patë njësisht, kanë shkruar një 20 e sa autor, dhe ta kemi edhe autor të brandë në sa, profesor dhe Dushaj dhe të tjerë,
Por me gjitha, unë mendoj ashtu, se do të duhet ndalën janë mas fare të sasia buxhetit. Sa kishë në dëgjetë shqiptarët për darë në duhet në malin e zi. Po, ma ne duhet të vazhduar të utje me numërën e forcët armatosër e vullnetare, me aftësimin e tyre ushtarak, me pikat strategjike të sulmit dhe të mbrojtjes, me llogore, me prapadit, me kujdesin shëndetësor, me të plagosës, furnizimet me ushqim, me municion, numrin e betejave, armatimin, llojet e armëve, komandantët e gjitha niveleve, nga njerën e nga trojnë nivellet e poshtë me nivellet e mesme dhe të larta, se nuk i dim. Dhe në fond pra luhatje të Shqipra. Po përmend vetëm një Shqipër, fatkesisht, një Shqipër është në libra tani me vlerë të larta, enciklopedike, ata thot 300, e nesa 300 vis 400. Tash, një matematikë e thjesht për një fillorist ose një student, atë qëndran, nuk qëndran. 400 që Shqipër me malë në matematikë se 300. E ti thua, unë fitohë. Ndërsa, në libën e enciklopedisë, në kanë shkullën, kështë si po thamë, pa, nuk është mirë. Dhe, prandaj, duhet pa tjetër pra të kryet kjo, dhe unë besoj se dhe një disertacion doktoratë nga kandidatët tamë për doktor shkenca, kushtë të kërinë, se jo të më zvanë për betejen e nuk shqicit pra të pare dhe betejen në vijen në janarë. Unë do t'i përmendi disa që pa dyshim kjo list mund të mos jetë sakt, por afërsisht ashtë sakt se vjen nga, si më thamë, nga burimet e kohës, ishin Imer Prezeni, Avdyli, pra Avdyl Frashëri, Haji Zeka, Suleman Vokshi, Ali Pash Busia, pra drejtuosi luftës, Prisit, e më dhenjë, Jakub Feri, Qep Shabani, Nus Shahmani, Kadri Bajri, Bilbo Shehu, Murtëza Batusha, Melko Bashulaj, Mula Jaha, Ajdina Kurtaj, Ali Kojaj, Rusen Muka, Nure Kurti, Kurt Aslani, Selman Bashulaj, Fazli Sylla, Amel Trana, Alir Sharkinaj, Vali Dema, Adem Bajraktari, Bina Kadija, Besnikova, Cëllë Nikaj, Prelus Gjoka, Kojton Prella, Gjellësh Nikqi, e kështë më rrasë. Pra, edhe në po thëmë kështë më rrasë, duko shkuot e të jetë, që nuk është sakë, sepse dërduoj nëse janë 100 emna, mëstuën 99, po edhe një. Dhe me thamë nuk i kemi qëtë. Pra ndaj, kjo pun duhet të kryet pa tjetët sepse kemi bërqë, pra dhamsh një bërqë që duhet të lajë. Pra, ishin Kuptjara Busia, ishte Sanxhaku i Bazarit, ishte Rëvoha, Rafshi Dugazinit, ishte Hasi, ishte Luma, ishte Dibra, Malsia Gjakovës, Nikajt Meduri, pra ishte Dugazini, Malsia Madhe dhe shumë viset e tjera. Dhe në fond, më të themë se vetet beteja në këshqicit edhe sot, në 120 vjetorin e saj, duhet konsiderohet betej madhështore e fitore madhështore. Kam nga e saj, u ba him ljufte dhe u këndua në shumë ljuftra pra beteja. Ajo u këndua dhe në dasma. Në dasma këndua të rësot, ku prushqit njësën për madhë nësaj. Pra u ba një him i ljuftes. Ban i hem i gazmendër më të lartë familjare si që është dasma. Ajo është kënduar pra edhe në luft në fundit të fshisë qëndare. Pra beteja në fshisët ishte beteja i beteja dhe edhe sot dërsohet se ishte nderi ushtarak dhe politik i lidhë shqiptare për zrenit. Shënimi këti përjetori është bërqë pra që po lajmë pra ndaj atyre që kan, i kanë dalur zot vendit e vetë, që o kanë thanë jo fuqive të mëdha të Evropës dhe Perandorisë Osmane dhe që janë kliruar për atëdoj duke luftuar kundër pushtuese Malit të Zi. Falënderit shumë. Falënderit profesor Naziri. Këshilli organizativ i këtij manifestimit ka paraparë që pasardhësve, gjithsisht familjarëve, të familjeve të mëdha që morën pjesë në këtë luftë t'i nderoj me mirënjohje. Ndërkohë, unë do t'i lexoj emrat e personaliteteve, përfaqësues të familjarëve të tyre të vinë dhe t'i marrin mirënjohjet. Mirënjohjet pra i shpërndajmë nga këshilli organizativ. Ftojmë pra përfaqësues të familjes së Ymer Prizrenit. Ftoj të gjithë të vinë pra këtu për t'i marrë me njohjet. Përfaqësues të familjes Haxhi Zeka Pej.
përfaqësues të familjes Alit Pash Gucia, Plav e Guci. Përfaqësues të familjes Sulejman Vokshi Gjakov. Përfaqësues të familjes Jakub Ferri, Plav e Guci. Përfaqësues të familjes Çel Shabani, Stakaj Rugov. Përfaqësues të familjes Kadri Bajri, Koshotan Rugov. Përfaqësues të familjes Kaj Galja, Koshotan Nokshiq. Përfaqësues të familjes Mulla Jaha, Plav e Guci. Përfaqësues të familjes Bali Dema, Plav e Guci Martinaj. Përfaqësues të familjes Ahmet Zeneli, Plav e Guci Vuthaj. Përfaqësues të familjes Nure Kurti, Plav e Guci Nokshiq. Përfaqësues të familjes Kurt Aslani, Plav e Guci Nokshiq. Përfaqësues të familjes Adem Isufi, Shkrel Rugov. Përfaqësues të familjes Reç Avdia, Shkrel Rugov. Përfaqësues të familjes Sadik Hamza, Rrafshi Dukagjinit, Qallapet. Përfaqësues të familjes Fazli Syla, Rrafshi Dukagjinit, Podgur. Përfaqësues të familjes Rustem Uka, Rrafshi Dukagjinit, Isniq. Përfaqësues të familjes Ahmet Rama, Rrafshi Dukagjinit, Strëc. Përfaqësues të familjes Hamz Ag Batusha, Rrafshi i Dukagjinit, Batush. Përfaqësues të familjes Binak Alia, Malsie Gjakovës, Krasniqe. Përfaqësues të familjes Ali Ibra, Malsi e Gjakovës, Gash. Përfaqësues të familjes Niman Syla, Malsi e Gjakovës. Përfaqësues të familjes Halil Bajraktari, Malsi e Gjakovës. Përgjegjës i Muzeut të Kompleksit Monumental të Lidhës Shqiptare të Prizrenit duhet t'i fokusoj dy gjëra. Në rastin e shënimit 113 vjetorit të Lidhës Shqiptare të Prizrenit, kemi arritë si shoqatë për rujtjen e monumenteve kulturo-historike gjithë Shqiptare me Celinë në Prizren, t'a botojmë librin e Hasan Isufit Gjon Balaj, Beteja e Nokshiqit, epope kundër coptimit tokave Shqiptare. Dy vite më vonë, me ndimën e malësorve të vuthajve të krajinës Plavës e të Gucis, u inauguru lapidari Ahmet Zenelit vojvodës Gjëmbalajve, dhe duat të bëj edhe një apel së fundi ju familjar të personaliteteve të Lidhës Shqiptare të Prizrenit, si vjet jemi në përfundim të monografisë personaliteteve të Lidhës, ju institucionet edhe ju familjar që nuk i kini dërgu shënimet për antarët e juj, madje disa kanë votu edhe monografi, nuk na i kanë sjellë. Atëherë mos kemi kritika do një përvjetor tjetër që instituti jonë nuk i ka kry obligimet si duhet. Duke fillu nga këta vlazën atje në Ilirit, e duke vazhdu edhe në Malsi, po edhe këtu në Dukagjin. Ju faleminderit. Për sharim, duhet të tregoj se Ali Pash Gucia i ka pas dy vajza. Njona ka qene martuar në Shkoder, tjetra në Pej, në mas të Begot, dhe stërnipi i pasoj i Ali Pash Gucis, valon në Begulli, ka pas marrë me marrë që ta sot, une e kom gjeta djallë se sosh lejnë u dhejta shpajerë,
E ka shkue në një vorrim një I ferraj dhe aj artistin në Tiran, më ka lëshua një kërkes që ta marrë une këta, dhe sënë të ja dërgoja e ka një dyqan, është fotografist Turpej, dhe do t'ja qoj, ja dërzoj, dhe thot, kjo shkon në venin e vetë, te nipi I Alipash Gusis. Ju falenderoj shumë, për gratulimin, për të kërkes. Për familjen, e syne I marrë bërë. Shëndet gjithë e lëvdi gjithëve të hobit, një shumë kënaqë që jem përbim nga familjarët e përferit, dhe përferit përsa për edhe një të thëmë që vjen për pradit juharë, që është dalë më anvolë në planë Gusin, për e të vjetë dhe unë, më alësojnë në të smadhe, për në gjerës të avdi e rëve. Për familjen e qëtë të avonë. Në emën familjes Ali Bëlez, përshëndes gjithë organizatorët, përshëndes shumë përzemësisht çdo profesor, çdo historian, çdo njëri që mbledh diçka për historinë e vërtetë të kombit shqiptar. Faleminderit. Ftojmë Ali Sylaj. Zonja Vëzotri, të nderuar pjesëmarrës, pra
ata që nuk ishin përfaqësues të familjarëve të tyre, sigurisht se Këshilli Organizativ do të gjej mundësinë dhe do t'ua dorëzoj, edhe pse shumica pra i kishin përfaqësues të vetë familjarët e vetë. Ndërkohë ne do të vazhdojmë me pjesën artistike nga Këshilli Organizativ, pra kishin të konfirmuar se do të kemi një monolog nga aktori Çun Lajçi, pastaj do të kemi një këngë nga këngëtari Rifat Berisha, që janë këto gjamë që po i bjen era, Jonuz Mushkollaj, Lufta e Plavës dhe Gusis, e gjithan përcjelljet e ansamblit folklorik autokton Rugova. Pojo di te po
Thank you.
zonja dhe zotri. Me këtu po e mbyllim këtë manifestim për kujtimor. Mirupafshim në aktivitetet tona të tjera.